Të më prisni, e lullëzuan, sa lulle më falën. Ullin, tu një koko si përshëndetje buri, e si shpejto, apo zbresin veç shtëpit, më kërcet në gjokë s'malli, apo qërë strali. Këtu, kujtimet më dalin për para nga gjdo plas buri, e më pështjelin heshta zje ngrot. Këtu, ma për ata që janë e s'janë më del nga shtati shpirti, dhe të vjet përrejt e këti vendi, i bush deri në harbim. Përrejt, sa shumë përrejt. Të vegjël, mesatar, të mëdhenj, të cekët, të rëmbyer, përrejt të qetë, përrejt me burime në tokë, me burime në zemra, në qiej, përrejt me emra perëndish, emra njerëzish, përroj i Hanos, i Koqit, Besires, i Lumbardës, Qiqirikut, Piros, Manetës, përrejt, sa shumë përrejt. Këtu, nga sheshi kuri, zjas dorën si perëndim, vaj djellin që mos të bje në perëndim, që kjo mrekulli mos të mbaroj. Ju, thoni se janë kroje. U, them se janë gjinë. Gjinë mali që më kojnë. Dashurin, fisnikërin. Në një krua, pia gaj. Vasilikoj, ja bën me sy. Tek tjetri, shil qiqan. Qiqiriku, psherëtin. Kroja gajt ishte mrekullia që rinte nga Moskofili. I ftoht, i pastër, kristalor, nanurist, ëndrimtar. Kroja gajt na ka rritur. A i sheshi lojrave tona gjatë tërë jetës. E shikoni kruan si vëndin mitik, ku mblidheshin gratë e nuset, të urtët e shakaxhin, të qeshurit, e të paduruarit. Në ato vite vetë banorët e lagjes investonin për të mirëmbajtur kruan, i cili ishte i vetmi burim pa të cilën jeta nuk mund të vazhdonte. A ishte mrekullia që rriste nga Moskofili dhe zbriste drejt një buri të rumbullakut në shtëpinë e pepajve, ku pasi bulezonte si një skungjeri të madh i shtridhur, pikat e shumta grumbulloheshin në vatë ujë, dhe të parët deri këtu ishin sjellë tubacionin e ndërtuar me qyndje balte e të ngjitur me çimento rreth e rrotull, duke mos lënë asnjë pikë të dilte nga qyndjet. Në ver u ishte shumë edhe më i pakët. U mbushe me bucela dhe nuk mungonin edhe villat e barte, gjymat e bakër, alumin e llamarin. Kushdo që vinte në lagje, vendi i parë që do të dilte përpara ishte kroja gaj. Atje lindin mërit, por edhe shoqërit e miqësit. Mund të gjej njerëz nga mëngjesi deri në mesnatë. Njerëz që prisnin surirën e hollë të ujit të ftohtë të binte nga një lafyt kise, në puzën e poshtme i rënë nga vitet. Në krua takoi e djemë të kthyer nga ushtria, dhe ndaheshe me ata që do ikin rishtas. Takoi nxënësit e shkollës, por edhe studentë që vinin me pushime. Kroja gajit ishte i vetmi burim informacioni për ngjarje afër dhe larg. Dhe kur largoheshe prej këtu, bisedat kishin si nisje fjalët e përsëritura. Isha në krua. Do shkoj te kroji. Do mbush ujë në krua. Si duket kroj? A doli kroj? A kuj në kroj? A shterpoj kroj? Kështu nisnin bisedat që bëheshin mes tërë njerëzve, pendës dhe të ardhur. Ndaj dhe kroj, ka mbetur një kujtim që ne ndjek ndër vite, dhe mirazhi i tij nuk zhbëhet kur. Kroj është shterpuar, por kujtimet rrjedhin. Sa jemi lodhur majmalesh apo në fush, dhe edhja na kushtonte, hidhnin syt ëmendjes drejt kodrës. Te kroj me ujin e ftohtë, ujë çuditbërës, i latë qetëdhënës, ujë jetjeve të shuara dhe urive të zbehura. Është ujë që ashtu si gjaku, pante gjallë jetët tona.
Thoni se janë kroje, u them se janë hoje. Hoje qumshti, hoje mjalti, kupi jetë kojës polati. Qelën, Vërtet qelën. qelën Bajamet në Konispol. Një natë me hën pranvere, e hyje që nuk ndrinin qatë. Te kroj afër shtëpisë tënde, ndenja të prita gjatë. Dhe rrith te kroj ujë të ftohtë, me zgurgullimash fliste fjalë. Tani për ujë s'vjen as një vash, më kotëri kaq vonë mordjal. Një duft të vogël, një mërzi, mëzia u shpirti dhe për brënda thash me vete. Do të ri për inata ati që s'ja ka ënda. Dhe ndënja e mëngjesin prita. Inatin e krojt mora me vete. Do vi më shpejt, thash, kurika, këtu do rrit gjersa të treten. 3 orë për para të vëndin brita, kroj qeshi sa më pa. Ndoshta i erdi keq për mua. Edhe ty të dërgoj fjalë, kur ti zbrite monopatit me qap thëllënze, aq nga dal, e flaka tej tër gazinatin, e kroj më mëri si mbaj. Qelën, Vërtet qelën. qelën Bajamet në Konispol. Qelën Bajamet në Konispol. Qelën ule Bajamet e bardha në shahat. Pas kanë qelë ule Bajamet edhe në pirat. Sa bukur, kanë qelë të bardat edhe në aligat. Stin ule Bajamet erdi më në fund në fshat. Qelën ule Bajamet edhe në bregun e Koçit. Konispoli u veshi gjithi me lule bellon e bardh, si një nuse e bukur qame, e bekuar prej Zotit. Qelën Bajamet, të heshtura, të urta, pa buj, pa fjalë. Qelën ule Bajamet, si mira flutura të bardha drite, të turojnë lehtë e ëmbër, tutje drejtetit me vaj. Rituali bukur, piktoresk, që përsëritet ndër vite. Konispoli, me aromë ule Bajamesh, të thot, mirë se vjen. Konispoli për herë të gostit me aromë qamërie. Gjithë botët të shëtisësh, si Konispoli nuk gjen. Konispoli në jug, ndoshta, si një vogli ndër shokët. Bajamet lajmëtare të pranverës, qelën të këtyo Konispoli. Të bardha lule, si miliona flok dëvore, si vellos bukuruar. Krahët e zemrat ka hapur sot në një të ngrohtë, për qafim. Konispoli lasht, me pranverën përjetësisht i dashuruar. Qelën Bajame në Konispol, qelën ule magjike të bardha. Konispoli, portat e zemrës për herë qelurin ban, në çdo stin. Një këmbë lirie vjen, një lurt vegim nga kokët e largëta. Konispoli ynë, i bukur ynë, martuar përjetësisht me lirin. Lule Bajamet, si vasha të brishta, ka qerkëndshme këto nuse janari, që armën rrugën me virgjërin e tyre, aty me sarave, mes kopshteve, mes barit. Lule Bajamet, por sa kanë lidhur kokra, që fëmijët i hanë si karamele, te vrapojnë drejt shkollës me çanta në shpinë, rrugicave, te kacavinën të mishteve, kaldrëmeve. Nëna, u marrin bardhësi, e bëjnë shanin. Vajza që ndisin gjoksin, të shjojnë bukurin. Djemë, kokrat e kafta, të sajdesin sy. Burat, që ndryshmërin. Këtu, çdo gjë më mbushe më lumturon, deri në pambarim. Çka më rrok syri e puth,
e mbledh në gjik, e me vete e ma. Këtu, e gjithë që nja ime si bark nis të këndoj. Konispol, Konispol, Konispol. Po pranver, e vjesh qame, që më bën levend, e shkua levendit. Hipun vikalin e bardh, si krye krushk në dasni. Te shpirti bukur qam, jam e do jem si në përalla. Sa mal kam, e frymën ma merë. E shpirtin ma shpon tej për tej, të ndjej erën e ftojnëve dhe gëzimin e pamat të nuseve, të mbush odat e karselat e gjysheve me bajame, ara e fish të thatë, me aromën e shijen e byrekve dhe qëndismat e duarve të vajzave me kërsheta, të lëpim mortuar të baklavas që del nga furat e nxehta, të bëhem osmantak, ja, të kyrat me ilberin hedhur supeve. Hajde more Osman, taka e bukur, e ngroht, e madhërishmja si simfoni pranver e vjesht qame. Në duart e fëmive do vë kuleq e petula, mos u çuditni kur me nëna të mbush armen, në bashqet mor do mbush duar me shegët e pjekura, nga vasot far borziloku e vanzuran do zjerë, e këngës do jamar, Barbaru, Vasiliko, o vjesht qame, me zile blegërima delesh në livall, me portat e lashta, kur nuset vën kishtat me mjarë e nisin këngët, tu mankuqeja e nënës, me zilia bën dhe hënës, ullin dhe dafina që kundërmojnë arom haqeje, e degët që tunde lektas nga era, duket si kuriso mbajnë për trimat kapetan. Hey! Lumbarda, qilim me lule shqera, me tufa, telesh, simfoni e hareshme. Ato shpellat të lashta me mistere, çmi shërojnë sot plagët e tjeshme. Ej, veç në aimit, kush mund të këndonte? Atyre kullotave, rafshina pa kufi, nga narta jullore, në çukën ajtoj, kur trëndafilat qelin për zili. Kuajt hergjele, qaireve harbojnë, me galopin furi të papërmbajtur, djem të azgan, në gara i shalojnë, frerë vrigëllojnë si të qartur. Heu, ja, më shfaqen fush betejat me romakët, luftëtarët e Alikanonit djelor, me klithma skifterësh të pakët, suleshin tufan, mi barbarët, mi zorë. Gjithmon, ata dilnin fitimtar, se kraun e zemrën e vinit e shpata, dhe këndonin ato festat lahtar, për vashat me gëshetat e gjata. Po rah! Njëri pas tjetrit vinin lakmitarët. Nga lindja perëndimi për të detit, t'ja shuanin emri që të parët, me gjak djeli ja kanë shkruar qytetit. Nga ishulli fjalëve, syt Odiseu, qimbetën mbi 7 kodrat për balë, na usite e bukur. Kjo lule me zdeu, ëmbël ja shqiptoj qyteti barë. Tej nga ujdesa e Korfuzit, Helenët, qyteti afërt e quanin miqësisht. Me styre joni kartër, i kthjellët, brigjet për këdhete me vralën e brisht. Po shtu themor për ato zonja franceze, që rrudha si duronin në kush e faqe. Prej Konispolit, meni qumësht deleje, erdë Trëndelin, e herë manushaqe. Kontesha me kondër të dashuruara, me qumësh lumbarde faqe tilan. Zonja fisnike nga Parisi praruar, qyteti kondit Konispolit i than, vardar, lumbardën e quan slavët. Fusha e kuajve e pagëzuan qytetin, por s'mund të lini gjumë nomadët. Nomadët nga ana tjetër e planetit, vetëm një emër të parët kanë lënë, në zenit të qiellit, me shpirtin shkruar, shkëqenën ndjell, e shtritnën hënë,
Halikanoni antik, qyteti I praruar. Thonë, thonë se eshkën e ndezjar, mali e stëralzi. Thonë se së shgur, po gjok s'djali. Thonë se gjaku I dha ngjyrë, gjak vatani. Thonë se kërcet e qesh, kur dashurohet mali. Thonë, e shnuk thonë për këtë stëral. Djalë stëral konis polatin, hajde more Osman Taka. Fustanella bëri vallen, apo valja fustanellën. Kërcimtari bukur djalë, që e vënd të hesht dhe erën, kur shpalose 100 palat, dashuria griti velën. Princi valles Osman Taka, në valle nxore princeshën, një krehër nga gjiri nxori, I florin sa verboj djeli, frap ja bëri fustanella dhe reja mbuloi shpirtin. E këma mës I shkeli dhe unë, me duar umbajt nga ylli, kush e kre baluke në zez, e kre krëhëri apo gjiri. Pastaj, rasi harpit beri, njerëzia flakundez. Shamin shpalosi princesha, nis një valle që të hedh. Mbyll ber duke bër naze, duke luajtur mbyll ber. Me ka dale valle no, me ka dale Mojsizes. Fustanelle bardhe trimit, e princeshës si pranver. Fustanella bëri vallen, apo valja fustanella. Hajde mure Osman Taka, merë ngushën se plasa. I ziu pasha, e shkreta pashesh që ra në sevda. Për ata që nuk më njohin. Nurie Maliqi, Batuni është mbiemri I dytë. Unë kam ardhur me një emocion shumë të madh sot këtu, sepse këto vajza të veshura kaq bukur me fustanellat, me veshjen e vajzave çane, më kujtojnë veten time në këtë moshë kur zaptoja. Nuk e di kush I mban mend, kush është në moshën time më lart, domethënë, shtëpinë e kulturës në Konispol që ishte një madhështore për ato vite dhe mbushej plot me një kapacitet shumë të madh dhe e ndjeja deri në qelizën më të holl atë duartrokitjen e publikut. Kështu që sot kam ardhur me një emocion shumë të veçantë. Në fillim do të sjell një poezi të Bardhylit, I cili nuk mundi të vinte sot këtu. Pastaj kam dhe një poezi time. Veç një dhe kemi. Ullishtet në veshmë fshfërini. Bie shi. Ju s'mi shikoni do të lotët kur këmbët më shpien vetë vataneve të mia. Atje ku çdo gur e shkrep këpucët minje, atje ku pemët në veshmë psherëtin e duket sikur thonë. Ja filati, parga, çamëria, veç një dhe kemi. Ndale makinën te ulliri lasht. Atje, në Ulqin, rrugës për te Dalmat, më kujton Antonin, Tuzi, gjithë malsia, se këtu kam fjetur, se këtu kam qelur si gonxhe e re, trëndafilishteve të mia. Veç një dhe kemi. Kosovë, e bukura jonë, kur varesë rrugëve të Prishtinës,
në përtez nga librash, shfletoj historin. O, diçka të shtrenjtë kam gjetur të shkruar. Dardani, Kamenic, në gjithë fisin tim, mbi 100 familje, një mbiemër kemi. Jo, ne nuk jemi gur në rrokullim, veç një dhe kemi. Në strug, në shkupet e top, shqip kam ligjëruar nga do ndër manifestime poetike. Kam uruar shqip bujarin, Kaloshin, Mustafan, kam pyetur në rrugë fëmijë vocërak, bukës i thon buk, e tatës i thon tat. Veç një dhe kemi. Ullishtet, në vesh më fëshfërin. Nga do e shëtis në këmbë Shqipërin. Kur më duhet të shkoj në Shkodër, ku ka vite mësova letërsin, ku adhurova mjedën e migjenin, ku vaje këngë dasma shmblodha në gjithë malsin. Veç një dhe kemi. Në Konispol, në Tropoj, në Dibër e Janin, atje ku e ndjen se vetëm nuk je, se dhe zojt në ajër shqip të citërin. Veç një dhe kemi. S'kemi pse marim rrugët e botës, kur mund ta bëjmë atë dheun ton më të mirë, kopshtin ton shkëmbor në jug të Evropës. As një dhe i huaj nuk është më i bukur. As një dhe i huaj s'është më i mirë. Se nuk është vetëm buka që të mban gjallë, është qajiri këngës me gaze dëshirë, është gjuha e nënës që të mëkon gjinë, është zëri gurit që zanon shtëpin, qamëri, moj lule, lule trëndelin. Veç një dhe kemi. Kemi Shqipërin. Dhe poezia ime quhet, titullohet Konispolit, qytetit tim mjekër bardh. Dhe erdha sërish këtu, në qytetin tim shpirt përmalluar. Pra pa më ndjekin të bardha të re, mbushur me pikla, rënduar. Në të hyrë përshëndet shpella e Kremshojit, pjesë e qytetit tim mjekër bardh. Stralli, ky guri përpunuar në paleolit, dhe banorët e qytetit antik të Çukës së Ajtojit. Në qendër lash vrapin, terrapi shekullor, degzat lehtë më përkëdhelin ballin, e duke hyrë në përflok më bie në dorë, dënim për mungesat prej rapit. Likojani, ky mal në lindje qëndron stoik, kuror princeshe hieshon për mbi qytet. Krenar prej shpirtit numëron historit, atë panoram stambolliane në shtrirjen e vet. Mëtej, vështrimin hedh drejt nartës. Kodrat me hire femërore vite harkuar. Histori të trishta mbartin mbi krahëror. Këto kodra të stolisura, të larta e trup bleruar. Shpejtoj, hapas hapi arri në buar. Syt kaltërsive të Jonit mbetën ngërthyer. Ai det që me mirë asy kishte lotuar, syve të mi stampon dëshira në vite ndaluar. E mëtej, citërima zogj shtegtar. Shkolla hap dyert, gjendem brenda saj. Nxënëse e brisht, mësuese sa po dal, sa shumë sy më presin, sa mall. Hapat pendeletë rëndohen nga dalë. Zëra qiellor gugasin, zbresin plot fjalë. Hapim kanatet, hym, lodrojmë plot mall, dhe ret zbresin piklat, kthyer në dallë.
shpirtit konistor, si një kuror betejë e lartë. I pret e I përcjell bindë tu që staren për jetë. Këto vargje janë të lyera me gjakun e zemrësime, për rënjët, njerëzit e gjakut, të zjarit që I kam dashur, I kem gjithmonë pranë. E këtë dashuri, as Deus do matres. O sa të dua o konispoli im, o trëndafili im, I bukur me ves. Si një dorë e fuqishme zbret nga shpati Saraqinit. Mbi pëllëm vendoset qyteti. Mbi çdo gisht, çdo lagj është në vit. Ku ta gjej fillin e jetës? Në shpellën e Kreshmundit 27.000 vjeçar. Ku ti gjej banesat e para? Në bregun e sterës qytetare. Ku ta gjej mesjetën e hershme? Në kalan e nartës, në maj, dhe ecën në shekuj breznit. Rreth luginës memrin vardar. Qytetit, përballë qëndron qyteti. Ajtoj me themele mbi stëra. Si e shkroj qyteti historinë? Pëllëmba ndon grusht, e goditi, me qetën e vetë perandorin. Grushti goditi rapëllin, në rezistencën e gjatë 55 ditore. Në çdo lagje, u ngritën syje. Në 5 lagje, 5 lapidar. Këto luftra legjendare. Për qytetin tim, s'kishin varim. Por sollën jetë shqiptare, të zhurshme, por para në shtrim. Dora qëndronte të lagje, më e fuqishme që shante halle. Nga djersa e njerëzve, u ritën agrume, qelën bajame, lëvrin jeta gjerë në piramid. Edhe pse në jug, jemi si një trup me Shqipërinë. Ky është qyteti im në jug. Ndoshta më I vogël ndër shokët, por të madhërishme ka historinë. Gjithë jetën më pëlqen ta sodis. Si biri një mësuesi të talentuar, lab, dhe një nëne me bukuri konispolate. Kam gjatë të kryqëzuar si që ka një rap shartua në trupin e but të një lofate. Aty kisha gjyshen shekullore nga nëna, me një gojë të madhe pas një dhëmbë. Goja e saj nuk nxitet dot fjalë të rënda, por buzëqeshje me tinguj njësoj si këngën. Ajo gjyshe kish magnet tërheqës, si askush në lëkurën e të dukshme, ku shihja kokale. Kishte rjetë rudhash në duar e në gush, dhe nga xhepi tumaneve nxirte bajame. Aty kam piruj, nga curili si fije peri, që pikonte kroj më hallës pak më lartë, ku pucelat zini radhën pa dar dielli dhe busheshin për voni në mesnat. Aty kam fjetur, në qarqaf, bord të bardh, të larë me ujë të shtrydhur nga mjegulla, të mbledhur 2 në 2 voza të mëdha, me rath, nga pikat e qielli që kullonin mbi tjegulla. Aty shijova tasin e misërnikes, përshesh me qumë shmali nga delet cangadhe, që sillte mushka me kaçup lëkure të lesht, duke tundur rrugës gjalpi në 2 gajde. Gratë, tu mangjera e shami bardha në kokë, shkuni shkarpa çukës ajtoj deri lartë. Gatuani në furr, në saq e pirusti për tokë. Dhe pishni qumështorin që e rëmonte gjalp. Aty ruaj një gjuhë nga lashtësia historike, toskërishtja e arvanitve të Skënderbeut. Dhe toka ishte shterp, nuk pilte mbarishte, pasi kishte më tepër gur se të ri me dheu. Aty muret e gur të ngjitur me gëqere, binin erë borzilok dhe barut të djegur. Aty dajkot,
me shajar dhe në ditë vere, ndonë se më donin të merrin gjak në vetu. Aty kam dëgjuar ca histori me bëma llahtare, me plumba dy feku mbi vajzën e përdhunuar. Aty mbusha thaset e kujtesës me aq ngjarje sa nuk më mjafton gjithë jeta për t'i shkruar. Dhe tani që të gdhenda e të zbukurova në vargun e shpirtit, do të pagëzoj me një ceremoni pellazgjike, me ujë nga burimet akeronti, me një tek dafine butrinti, me një kuror ulliri të sprot, me një kahlisi dodone, do të spërkan e mërmërit mistershëm, në gjuhën pellazke, në një gjuhë helime, me glë e klë, që bashkë me qushtin e nënës ka mësuar. Gur themeli do të vë, themele që mos u tushin kur, gur që ndisuri me ojna, si shami vajzash në kokë. Koni sport o të rëndafil me ves, vit pas viti u zbukurosh. Qyteti im nuk është më njësoj. Tashmë, i mbledhur si krim brënda një lëvozhge are. Ai po mbrohet për një furtune të paralajmëruar, kulçon, me zi merr frym, me zi dëgjohet, dhe ashtu strukur në folezën e drujt, qyteti im bëhet pluhur, pluhur në erë, pluhur në bepzat e mia, dhe në gjendje grimcore për hapët aq larg, sa mendja ime nuk mbërin dot, as me mjetin më të përsosur, as me imagjinat. Dhe nisem ta kërkoj qytetin tim në sytë tuaj, por ata janë fiku. Në pëllëmbët tuaja, por ata janë ashpërsuar. Në gjumin tuaj, qyteti im shfaqet si madh, dhe ju trëmb ëndrat. E kërkoj qytetin tim në fjalën tuaj, por askush nuk më thot se ai do të zgjohet sërish. Madje disa as e kanë ndjesh për bërjen e tij. Ndaj kthehem dhe kërkoj qytetin tim në kokën time, në gjirin tim, në mushkrit e mia, në mitrën time, në gjenet e fshehta të ADN-sime, dhe numëroj brenda çdo qelize të gjallë, miliona kopje të qytetit, pa u ndalur, pa marrë frym. Qyteti im, vemja ime, nuk është çudi që një ditë të shndrohet një flutur gjigande. Atë dhe është dhimbje, një prill i pikolluar në shpirt. Atë dhe është kryqi, e mban dhe të mban ty në shpirt. Atë dhe është tokë e premtuar, ti e shkel si një zot dhe të kanë dhe në këmbë. Atë dhe s'ka fjalë, ka sy të trishtuar, des dashuria dhe dashurin që të çmon. Atë dhe është buka e uritur, ti i këngaduar e do të nuk të ngot. Ëndër dhe atë dhe shpres e sfilitur, me sytë në ersier, vetë vetën kërkon. Atë dhe është vari hapur, është varë, një jetë drejti shkon me bes qelin, një pikloti, bikloti fatvraj, një pikloti, lirin e lind. Atë dhe ujt i vogli, a hynori, i pavdekshëm si loti. E para mjegull e shtatorit, kur si qefni të mbuloj.
Sa shpejt nga sytat dhe më humbe. Sa shpejt errësira të glaboroj. Floriri vargjeve të mia u shkri për ty me dëmshuri. Tani, si hekur shpirti im, me lotu ndrysh dhe unë zit. Si djerës të ftohë të andri natë, bibalin tëm, të argjent yri, me tel me gjëmba gjokësyr, i lidhur mbeti në kufi. Ashtu të lashë shtrejti dhe rrugën mora për këtej. Ku val më qonë kjo rrugë e largë? Kur val të këti do të më kthej? Dikur kuptova se miqtë e shok zundë ma kishin me hile. Do shta xhelos për atë qenie të rrallë që më kishte sjell pranë Zoti. Çuditërisht, në vend të më përgëzonin, mundoheshin të më zbehnin vlerat e saj duke lëvduar ato sajesat e veta, ca luanesha, tigrica, ulkonja, qenush, mace, viushe, dhelpa, pul, e lloj gjallësash nga më mbura vecet, më keq se pallojnë, më llafazan se papagallët. Shoqëria. Më shumë u dashka të ruhesh prej saj. Ketrushja. Gjë e vogël, edhe tekanjoze. E egër dhe misterioze, që mbase nuk ka për tu qytetëruar kur. Zgjidh më mirë një luanesh, zonjë në xhungël, edhe në kopshin zoologjik. Shiko sa të lumtëm bihemi ne me madhështinë e tyre. Nuk më lini të qetë padronët e mbretëreshave të xhunglës. Po mua më mjafton lumturia ime, o prisja ziliqarve. Si të duash, po luaneshat janë lezeti i kësaj jete, këmgullin. Edhe ketrushet. Po, cili do ka shijet e veta. Pastaj nuk lesetohet pylli vetëm me luanesha, sepse duhen edhe kaprollët, edhe se cila gjallës ka bukurinë e vetë dhe e bën të larmishme jetën e pyllit. Edhe ketrushet. Edhe ketrushet. Edhe ketrushet. Janë gjeri më i rrallë i botës e egër. I nga që mëja shokët shtrigan, a i sa ma kthenin shpinën, edhe shtukeshin e qas për dukur të nesërmen, edhe më bezdisës. Po me mua që kishin, të se kuptoj. Si kur u vriste sytë lumturia ime, i tërbon të veçanësia e ketrushes. Doni të më shihni me do e mos si veten e tyre për brit gjallësave të zakonshme, ose të vetë mua. Ja që unë i kisha ndryshe shijet, më lumturonte ketrushja. Kemi jetë. S'te munduese. Mizore jetë. Vjen një ditë dhe njeriu lodhet prej peripecive të saj. Edhe mbi njeriu lodhet prej intrigave. Dikur u lodha edhe unë. Më lodhen intrigantët, ata që i quaja miq, shok, edhe mikeshat, e shoqet. Të gjithë të njohurit ziliqar. Më lodhen shumë. Desha s'desha vendosa të ndryshoj të vetmohesha rishtas. Larg sa më larg intrigave dhe intrigantëve. Ketrushen lëshova në pyll. Me dhimbi. E ktheva përsëri në vendin e origjinës. Aty mes BMW, mes llojit të vet, ketrave. Dhe i ktheva shpinën me mendimin për të shkëputur përgjithmonë prej saj, por nuk e di se ç'më bante lidhur në të kaluarën e përbashkët. Një lloj dhimbje e parafyer, me thënë drejtën.
Nuk kam mbredhur në përvot për të kërkuar shpirtin e humbur si një haroj. Më kam mjaftuar ky vend kuroj. Edhe atëherë kur perëndit e reme e kapni për fyti këngën time dhe e përplasni në hari. Nuk e shkova ndërmendar aty nga kjatëve e trua, prej guri, prej detin, prej telash me gjemba. Edhe ato atëherë, kur ato do të mbëshin vuajtjet e mia, burgimi im, nuk doja ti të Bila Xhaferi. Gjava kur më la në duar sokëllimën e shpirtit, me johon në qoshët tiu gjerë në Amerikën e largët, dhe përjet e humba zërin e ti pe luareshe. Se i ku ka dareja, nuk e kuptova kur. Lëndohe, ku shose për ditë bjeret adheu, për ditë pakësohet e pakësohet pa e ndjerë. Edhe pse të tjerë përpiqen ta mbushin zbrazëtirën sa do pak. Për këtë, e të tjera se këto, nuk e dëshirova fatin e një Child Haroldi. Burët e varit s'janë caqe e qëndrimit në jetë. Mundësia poetit i ofron kënga. Një venë kujtese njerëzore të ketë. Ata të pjetën e shekulli 17, ecën e të zihet fryma Bejtejgjiu Muhamet. Në mjekull të thinjet e të thinjet mjekra. Poezia lodhet si nëna. Feja qiret si njerka. Në shekullin e 18 në ngricat e babesis, erve heja jote bajam e hidhur, erve heja e bukur shoqëtare dashuris. Plaku Muhamet, shtë të them për ty tjetër? Na zë mali, malin përdore mari. Në gjëndjen civile të poetve për ty pjesin, Muhamet Kuçuk, vendlindja Konispol. Atësia i biri penës, profesioni lëvruesi i hershëm i poemës. Plak fisnik, shtë themi për ty tjetër? Dukeni kaq ndryshe, por jeni kaq të ngjashëm. Në bukuri, në mençuri, në vuajtje. Dhe nëse çdo ti do na bëhet të zgjedhim, le të zgjedhni veten. Të edukohemi, të këpusim zinxhiret e ignorancës e të nënshtrimit. Të kërkojmë nga vetja dhe njëri tjetrin, të ndihmojmë njëra tjetrën. Dhe të jemi bashkë, një skuadër. Vetëm kështu, mund të fitojmë jo vetëm sfida e trofe, betejën, luftën, por edhe në zemrën e dikujt, që na do për atë që jemi, jashtë e brenda, që këto qytet e botën ta çojmë përpara. Qyteti im, vetja ime, nuk është çudi që një ditë të zhmeroj një flutur gjigande. E sot bashkia jonë feston 100 vjet. Vite lufte, paqe, ngritje e zbritje, lodhje e mundime, rrethje e përpjekje, lot e ofshamas, thirrje e klitje. Hobi gëzimi, brofje lumturie. Çdo ditë, vit dekat, e sot një shekull, je bërë më i bukur, më solid e më i pjekur. E të duam si qje, por edhe më të bukur. Nuk të braktisim e të ikim largë e kuturu. Si që thate i lideri nderuar i kësaj bashkie, Europa jemi të gjithë bashkë. Europa është këtu. Gëzuar e Konispolit bashkim, edhe 100 vjet të tjera gjerë në përjetësi. Gëzuar Konispol, nga poli në pol.
Gëzuar, o qytet i lartë dhe i bekuar. Gëzuar. Jam një komisionit, kam bërë shkollën këtu dhe jam komisionatas. Me që se jemi në luftën e Ukrajinës, unë kam realizuar një poezi me temë nga Ukrajina. Brat, kuj t'i bëj të pala? Sonte një mikuim nga Ukrajina, mu shfaq në ndër. I veshë shumë bukur, si ku do të bëjë dhëndër. Mu otë në qapë, qao si fëmi, më përkëdheli. Si vjetë brat, nuk do të vidot në gardë e Villa Veli. Brat më të rrisë aji, brat edhe unë të rrisja. Në shdo verë, bratin nga Ukrajina me malë e prisja. S'kishtë në bojë të flisë me anglisht, flisni me zemër, e qërë njëri tjetrin brat, vla. Më i bukur i emër. Brat, zdo të shimë më kur, nga sytë Iran lot. Më mori jetë një prellë ruse, jam në tjetër në botë. Po vdesi lumë tër brat, i ka kjo botë, për lirin. Si shë thëmë brat, të prisja dhe unë në Ukrajinë. Brat, bëjtë fala nga unë, por fjallën se marove. Si ëngjëll me flatra, drejt qiellit me i e fluturove. Brat, kuj ti bëjtë fala? Ti bëjtë fala nënës dëshirë, me si e shë gjenë, brat, në të përfunden hapsirë. Brat, ti bëjtë fala si së ertës, të bukur si hënë, ka një muaj brat, është bërë me djallë, tani u bënën. Kuj ti bëjtë fala brat, këto lotë që s'me pushojnë, ti bëjtë fala trejushëve, ata ti si vjetë do të kërkojnë. Ti bëjtë fala kësamirit, si vjetë Ukrajina si të mungojnë, me dhimje dhe rinë tuaj, edhe ne brat jetojnë. Ti bëjtë fala Shqipëris, dhe të gjaku deri për lirin, të gjithë do të bëjtë fala birë, i së madhës Ukrajinë. Lufta e një do të baroj, brat, me të madhe fitore, dëshmorëve të rëris, për herë ju grien për vendore. Brat, dëshmorët belen gjallë, në këngë e ligjërime, për ti e ngrita një përmendore, brenda në zemrën time. Faleminderit Miki Kaeshën, që më dhe mundësi për të qëtuar. Dhe tani, në emër të poetëve të klubit Jonian, ftojmë zotin Alush Abdulli. Atëhere, Alush, do ta përkthej unë që do thuash. Poezia nuk ka kufi, brenda njerit të shqiptis njerëzimi. Nuk kufitojnë të brenda njerit. Pena pospolite, nëse pretendon të jetë pen poetike,
doar também tradito politica nulla se quota existuse. Da na scaloi tradito, io perciò non sono sai. Por si fiz limit sai. Nie pen pasife este de sua total. Tradita io un polițist është folclorice, në forme përmbajtje. Duhet pranojnë se poezia kemi marrë shumë të lehtë, kur faktikisht është luksi më i madh i intelektualëve. Është shprehja e mendimeve dhe emocioneve enigmatike deri te aparishme. Të kuptohemi. Unë nuk kam mendim se edhe një libër i dobët është më i mirë nga Algjeria. Shumë ato zonë shamërisë të Vonshpolit u këndon shpirtit e afon këndës. Poezia, ç'është poezia? Ndjej do të thot krijoj poetik vibruese. Ndjej do të thot mendoj ide. Ja përse ndjej do të thot kuptoj. E thënë që vërteton se universi nuk ka ide. Megjithatë, çdo thot ndjej. Ka mendimin që nuk do thot ndjej. Të gjitha mendimet tona u përkasin të tjerëve. Mendoj do të thot dua të përqet tek të tjerët, atë që besoj se më është ndeshmëri. Vetëm atë që ka menduar mund të komunikoj tek të tjerët. Atë që kam ndjerë nuk është e mundur të komunikoj. Nuk mund të transmetoj gjë tjetër, veç vlerën e asaj që kam ndjerë. Lexuesi nuk do të ndjejë të njëjtin lëmje. Megjithatë, mjafton të ndjejë në të njëjtën mënyrë. Ndjenja hap në burg portat pas atyre që mendimi mbyll shpirtin. Qartësia nuk duhet kalojë prapë me shpirtin. Akoma edhe në paradhomën e ndjenjave dalohet të jemi transparent. Ndjej do të thot kuptoj. Mendoj do të thot bëj faj. Kuptoj atë që mendon një tjetër person nuk do të thot se dakordoj me të. Kuptoj atë që mendon një person tjetër do të thot që jam ai person. Që të jem një tjetër person ka dobishmëri të madhe metafizike. Perëndia Perëndia i ka shpjeguar vjenja tinore, nga që është lidhja jonë me universin. Nuk kam për të thënë gjë tjetër, por dua të them një gjë. Jo të gjithë ata që shkruan janë poet. Sepse që të shkruar si Esenimi, të shkruar si Kadareje, të shkruar si Gjavahish Pahiu, të jesh hije atyre, nuk je poet, je mediokër. Jo të gjithë janë poet. Edhe këta që thanë, edhe këngëtarët që këndojnë, këngëtarët e muzikës popullore, edhe aktorët, thot Ferdinand Pessoja, edhe të pasurit kanë jetën e vorrezër. Më mësuan një aktor nga Shekspiri mua para 500 vete, 400 vete. Se aktori shëpërtori krijuesit, nuk është krijues. Edhe të pasurit nuk kanë ndonjë lehtë, ndjen vetëm filozofët e mëdhenj, poetët e mëdhenj, shkencëtarët e mëdhenj, po të kishim ashtani nga Konispoli, gjithë Konispoli do jetonte, do kishim kurra, do kishim në atë, do vinë 3000 veta. Kultura ke buk, fjalla ka bërë njëri. Ka një të ndryshë të larin ju andaj shëta. Jo më të besoni mua se jam hipokrite, se nuk larin të larin të larin, do të shatë të larin. Do të doja një ditë të isha hënë. Natë ishte, qetësi. Errësira kishte mbuluar gjithësinë. Asgjë si kthinte. Në dritaren mbështetur si ngulur diku, e heshtur porria. Po shikoja gjithë atë errësirë, qielli blu bërxët parje. Hëna ishte fshehur, ndën petkur një shtollungë reje. Po ndëroja në vergjime. Më vjen një kujtim i largët. Vesa si kristal lagur i kishte flokët e shpurpurta. Mira pjetje më vinin mendimesh në atë të natës qetësie. Vazhdoja të prisja, a do të dinte përsëri hëna? Pjesja ije të zhitur në petkun e natës, por pa përgjigje. Si i derë hëna rrezet e saj mbi tokë, përse rrezet e hënës tokën dop nuk e vrohin. As sikur, errësirë kur mos kishte. As dingje, as liksira, xhelozira dhe intriga në shpirt. As luftra dhe bomba të mos kishte.
Sa njerëzit ka shumë në këtë botë po vuajnë. Sa mirë do t'ishte që pajtjet kishte gjithmonë. Sa do t'doja e do bashkë me honën, atje larg njëre të qëndroja. Preja nderi të shikoja. Si bie shiu pika pika mbi tokë. Si e lagin pikat e shiut këtë tokë të zhuritur. Doja të ulesha këm kryq me honën. Në rësirë me të bisedoja. Të ndijesha për një moment si hënë, por pa dritën e saj, pa reze, pa shkëlqim, s'ka gjë. Me bukurinë e hënës, se shqipon lartë në qiell, doja të ndjesha pak e lirë. Të shikoja nga lartë, si i hedh dielli si smerald rrezhët e tija mbi tokë, si puhiza e lehtë lua nëmbur me djethet e pemëve, si i hedh deti ëmbëlsisht valët lehtë në breg. Sa bukur të përfaqësohen për mallish në shkëmbim. Si lumi gjapëron rrushëm në shtratin e tija. Të shikoja qytetin tim të lindjes nga lartë, se ka mallë. Bashkë me hënën nga bukuria e tij të çmendesha. Shkëlqimin e diellit në argimit e zbarta, kur bie në mal, shtëpinë time e Kulinda dhe ku kanë kujtimet e mia. Të shikoja ato kopshtije plot me darda, bajame të ëmbla. Oh, sa dëshirë do të kisha të mblidhja, lëngun e tyre të shijoja. Të shikoja nga lartë, le të më shkoj goja lon, të sodisja një nga një, të numëroja çdo gur të sokakut. Aty të ulesha, të shmallesha, të pushoja, të prehesha. Aty do të doja të jepja pakjet shpirtit tim. Faleminderit. Dhe tani, një përshëndetje nga nxënësit e shkollës së mesme të Kolispolit, është një këngë, valle, recitim, të cilën këta fëmijë tek Gura Fest në rang qarku fituan kupën e festivalit 2021. Me këngën Mall për Çamërin. Le t'i ndjekim me respekt. Yeah.
Vënde, vënde, ti në atan, unë në këtan, amanet pleqt në lan, varre t'i lëm në vatan. Qamëri moj, qamëri në mbeti loti në sy, gjithë jetën pa të parë, betëm rrugëve të ndarë, s'ke një varë për të klarë. Qamëri, se ku prodha, nuk e di, se ti nuk pash në gjithë dynjan, por ta dish moj qamëri, jesh dhe do mbetem qam.
Për të gjithë të ftuarit, të holli bashkisë, bashkia ka shtruar një koktejl. Pas këtij